U kështu jam, mlalli, mlalli, mlalli. Edhe na kuptoj, shikon, na kuptoj që ti je i paparashikueshëm në lojë, në raport me shumë banorë këtu, po me mua mendoja tjetër gjë. Çfarë mendoj? Se një person që thotë ti je nëna e fëmijëve të mi. Një person thotë që si ty s'kam dash kur asnjë. Edhe një ditë bukur zjohet edhe thotë kam bledhur. Dhe zdi qa të mendoj. Po ta them vetëm një gjë. Për shpirt të Rajani dhe Arbit që të du shumë. Dhe kaq. Tjera të pastaj t'i kuptosh në kohën. Për shpirt të dy njerëzve që du më shumë në këtë botë. Mos dysho kur në qa ndjej unë për ty dhe qa bëj unë për ty. Kur? Mă să fie kështu amma. Ce să bëjmë, asta të shikojmë? Ndojmë ke thënë që çdo gjë këtu brenda është lojë, përveç teje, dhe këtë gjë kam besuar, dhe vazhdoj ta besoj. Mos më bëj të pendohem për gjërat që kam bërë. Lutem. Pikërisht për këto gjëra kam pas më shumë frikë në çdo gjë tjetër, kur i shtyja, kur shtyja. Se e di që kjo shtëpi është çështë. Po këtë situatë shumë nuk e duri dot, dhe më drejtën. Duri dhe njëse. Dhe gjëja që më këshu më ngeli, që së po më zinë të gjumin, ishte që do shikoj të shtunën. Që do shikoj të shtunën? Nësë jam asë Armaldo, me gjithë respektin, asë Sefi, asë një nga ato për ty. Shtë tjetër gjë komplet kjo. Dhe së duhet më vindë të fatë priturën.